Po faktikisht letrat janë goxha të hapura. Tani me kalimin e Rikut thuajse komplet në krahun e Mirit. Qartazi sepse kampi i tyre u prish. Po tani është koha që ti të ripozicionohesh në këtë model. Po pse isha unë atje? Që ti mendoje që unë do bëhesha ndonjëherë pa një të. Vërtet e mendoja atë gjën. Jo, Unë kisha një objektiv që u realizua deri diku, që gjua e këtyre tani u neutralizua komplet. S'ka më shumë rëndë që më thamë. Ishte skandaloze. Ishte skandaloze. Bëri dhe jo vetëm që bëri një fyerje, po bëri dhe një fyerje inteligjence. Se e tha qefi mbaron kur prishet. Mund ta kishe thënë kur prishet loja. Po sa tha? Dhe ti luajte mbaron kur prishet. Ti ja ktheve. Dhe unë i thash, po ti vetëm këtë qef ke. S'ke do të qefe tjera, siç duhet. Atë. Sepse këtë ka treguar më këtu brenda. Kështu që ti mos e vjen në fare, se ti ishe brenda analogjisë, e ktheve bukur, e le pa fjalë edhe kur i dogji. Reagoj. Unë nuk heq asnjë presje nga ajo që thash. As nuk kam marrë ndonjëherë të them nuk fyej kurr. Edhe e shoh, thash një gjë në prime që nuk e dija ke kapur ti, e shoh që këtu kjo që nga çështja. Po s'vajtëm këtu, nuk paska as vend as fjalë. Fundit o vlla njëri do përshahet me gjën që ka rreth e qark. Tani ky mendon se më ka akoma edhe sa kohë. Sepse mendon se kemi një. Ç'në bëj plako, kur vjen puna te inteligjenca, atëre do të më ditë se ku kemi ardhur dhe Kezi tani është i lehtë për të rrëzuar shumë. Mendoj unë. Nuk e di si e shef ti. Kemi këtë hallin e këtij teatrit që s'duhet ta. Këtu. Mirin. Aha. Kështu që të ja ti ku është. Po jo, pra se ideja është që kemi vetëm 2 ditë kohë. Pse? Sepse vinë hyrjet e reja, shumë e çuditshme se merr loja pastaj. Se mund të shkojnë direkt krah. Mund të dalin direkt kundër dhe bëhet një tjetër autobus, edhe zëri jon pastaj nuk dëgohet prapë. Kurse tashi që autobusi është në qetësi se është fikur nga Brikina. Mua ka një bisedë të tillë për qëndrimin që mbajtën tek kësaj që dëgjoj sot. Që u tërhoq tamam si një skuth. Po. Dhe e mori aty të zotin me hongër sanduiç. Po. Ndërsa unë në rastin e tij, kur ai u ndje keq, kur ai u fye me fjalë në mos të tilla të njëjta, unë mbajta një qëndrim. I kam ndetur pranë dhe i kam folur. Që ai bën vetëm për interesin e vet, asnjëherë tjetër. Pra pse nuk ishte rënd gjëja që ju bë Kristit, edhe vajtja mbajtja dhe djalin i tha, "Rrisën a duhesh?" A nuk ndoli mua jashtë llafi u tentua ta kthem të gjithën kundër meje dhe Eugenit që të gjej. Po pse? Jam lokomotiva. Ja harrojmë, po. Thjesht tani është e qartë të pa. Po edhe kjo vajza po vihet gjithnjë më shumë në një pozitë të shëmtuar këtë brenda. Kjo e pati mundësinë. Dhe nuk ka pse kalon sikur kjo është. Kjo e pati mundësinë që të vetëm jashtë, jo brenda. Që dilte më vete me lojë, por ajo loja e krevateve që i bëri Greta, sepse planin këta e kishin që të bënin sikur të flinin Greta me Selin, dhe pastaj të largohej Greta dhe të shkonte mirë të vendi vet. Në kupton? Kështu që ajo i e ka ekspozuar për momentin dhe i ka treguar që këta janë komplet të varur nga njëri tjetri. Dhe nuk e kanë mundjen të luajnë si lojtarë vetëm, po janë pikat e dobta të njëri tjetrit. Po, patjetër. Tani, situata vetme që unë kam, që mund të vë diku në befasi, është fakti që ky mendon se kemi një mision të përbashkët. Që ai misioni lidhet me heqjen e malit. Që unë ti e di shumë mirë sepse po e sulmoj malin. Në shoh se kanë ndryshuar dhe qasja. Pra, ti e di shumë mirë pse po e sulmoj, po unë po e sulmoj për ta mbajtë, jo për ta nxjerrë. Kurse ky do më nxjerrë. Kështu që tani do të mendojmë diçka se si ta shfrytëzojmë. E para këtë afërsinë me ty, që përpiqet ta mbaj vetëm për optik, që të ngjaj mirë jashtë. Patjetër, ai patjetër. S'ku t'ja thua ti këtë. Megjithatë, plakun jam një person që kur krijoj afrimitet, me vërtet i spres çfarë fjalë ti qej.
i ul barrierat. Po. Realisht, e bëj shumë sinqerisht të gjën. Edhe nxejen këtu brenda e kam natyrshme, sikurse kam çdo gjë tjetër këtu. S'kam